Sa kom dasht, kom dal nëpër gjykatë, nëpër korridore, s'ka kërkush, kërkush të një krejt. Te se janë marrë vesh me ata gjykatë, me ata prokuror, se çka duhet me bo. Se çka duhet me bo. Kur s'janë lajmëru aty, unë i kam thirrë sigurimin tem, sigurimin trupor që është, janë dy sigurus atje, se kam pa edhe herën e parë, po, që më janë njoftu, i kam thirrë sigurimin tem, i kam njoftu me gjendjen, kam kërku qatë dokument me ma prezentu, me ma prezentu qatë dokument me gjithë me njerë, po as ata s'i më lajmëru, as ata s'i më lajmëru. Pastaj, ka përcjell qaj Toni, qaj shqiptari që tje, që ai mu ka duk shumë i sinqert, mirë po kur e kom vetë, qatë përkthyesen teme shqiptarët, që me dëshmu ajo, apo ma tregon emrin, me kërku se s'disha qysh e ka emrin, apo ma thirrtesh me të vëllaj, s'po di u hup, s'di s'është, s'un e gjejmë, s'di ku është, qysh s'un e gjeni, thësha, a pi hup një njerëz një këtu? Komando, A, qështu, vëllaj, shkurtimisht, shkurtimisht, çka mendoni, me që e konë edhe vetë prezent në Hagë, çka mendoni për këta shqiptarë që kanë dërgu dosje në gjykatën e Hagës? Kush që ka dërgu? Shqiptarët. Shqiptarët pa dijet, ata janë punëtorët e Udbës, janë djemt e nipët e Rankoviqit, e stërnipët e Rankoviqit, e djemt e Milosheviqit, e djemt e Udbës janë ata. Djemt e komunizmit janë ata, ata që dihet që 72.000 kish pas vetëm Udba serbe bashkëpunëtor, 72.000 bashkëpunëtor, ka 5 anëtarë të familjes, bëjnë 400-500.000 njerëz të Kosovës janë ende tu jetu. Nëse s'gaboj e ke thonë edhe nëpër intervista që edhe ministrja e jashtme ka dërgu do. Po, ministrja e jashtme jo ka dalë haptës të dy të televizionit i kanë intervistu dhe për aty me ka thonë, me jo ka dëshmu vetë që unë i kam dërgu, ku i ke dërgu, që ti the ku kam besim, ku është ashtu, gjykatën speciale të Hagës. O jo, vetë e ka dëshmu me gojën e vetë, nuk ka nevojë kërkush me plotësu ata. Jo vetëm, jo vetëm. Çka mendoni, domethënë si ju pritën atje kur shkuan? Çfarë mendimi kanë ata për ushtrinë çlirimtare të Kosovës? A ke mujt me pa? Ma fryma që është kriju aty. Unë po të tregoj tash ata në fillim kanë pas krejt mendim tjetër. 2019 ku kam qenë, ata kanë qenë kritikë edhe ndaj meje se për akuzat për ata tre serbë. Unë i kam bo dëshmitar tre bashkëpunëtorë jashtmit të mit, përgjegjës që unë i kam arsyetu ato me familjet e atynve të vrarëve. I kam thirrë familjet e atynve të vrarëve serbëve, me KFOR-in, me UNMIK-un, edhe me OSBE-n. Edhe dy, një drejtor të OSBE-s, Walter Flescheri në Austrisë, e kam bo kundër dëshmitar se ai ka qenë prezent kur familjarët e tynve, unë i kam thirrë për atynve, qysh ka ndodhë vrasja e tynve, edhe komandantin e Holandës, Komandantin e Holandës, Ton Van Lunin, që ka qenë përgjegjës për qytetin e Rahavecit, unë i kam bë ata dy kundër dëshmitar të mi me dëshmu për qëto të raste të akuzave të mia që kanë qenë të serbëve të Rahavecit kundër meje. Unë kam bisedu 3-4 herë me ata familjar në prezencë të këtyne dy, edhe dy i kam bë kundër dëshmitar. Dhe kur kam shku unë atje, ata veç e kanë kry atë problemin tem që gati kom pa që ata shumë pak janë të interesum për ato probleme që kanë ndodhur me mu se ta kanë dëshmu me incizime me të gjitha me familjarët të tyre që kemi bisedu. Po kam pa që për shtabin e përgjithshëm kanë qenë të interesum. Ama kam mendu që janë në anën tonë. Qa kanë akuzu pse je largu ti gjithë ki bashkëpunim që ke pas, se unë kam pas përveç bashkëpunimit si komandanti UÇK-s, ne kemi pas një problem mas lufte, diku 4 muj kemi bë protesta kundër ardhjes forceve ruse. Po, e vërtet, i keni heq. Ashtu që të unë kam qenë, ndoshta për qatë kohë të shkurt, ma shumë vizita kam pas unë në Rahovec për protestat kundër rusëve se sa qeveria e përkohshme Hashim Thaçit. Kanë qenë ministra burrështetas, ministra të jashtme, ministra punëve të brendshme, punëve të jashtme, në takim kanë qenë gjenerale NATO-s, të gjithë gjeneralet e NATO-s përfaqësues krejt shteteve, Kombeve të Bashkuara me 5 gjeneralet që janë në Kombet e Bashkuara. Si përfundim i keni hek, komando? Po, dhe si përfundim kur ka ardhë Reinhardti, Gjermani Reinhardti, po me ndihmën e Sauerit, gjeneralit Gjerman Sauerit, e kanë pregadit, e kanë pregadit, Saueri e ka pregadit Reinhardtin kur ka ardhë, në takimin e parë me Hashim Thaçin, me Reinhardtin, me tre gjenerale, me tre me pesë gjenerale të Kombeve të Bashkume edhe me administratorin francez Kushnerin për një takim është marrë vendimi që në Raves nuk ka nuk ka Rus, bravo. Po. Besanaz, ti ti po, domethonë thove edhe më herët që që ke punu në në financa, domethonë atje. Po. E ke thonë edhe një një diçka shumë interesante që domethonë sa të ka me me punu atje, që para te e ka thonë edhe kryetari Nismës Fatmir Limaj e ka thonë është atje një shqiptar këtu në emisionin tim edhe ka tregu që në kohën sa ka punu ai që shqiptarët i kanë dhënë shumë financa për mbrojtje Slobodan Milosheviqit, nuk e di sa është e vërtetë kjo. Qyre shiqo, Sadri, unë e ndigjova me vëmendje rrëfimin e ish ushtarit të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ish komandantit të atij rajoni, respekt për punën, për kontributin, sidomos të të fundit kur e ceku, kur dihet misioni i forcave ruse që kanë ardhur në Rahovec, domethënë një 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 kontribut edhe një një protestë shumë me vend, po. edhe një eliminim i pjesëmarrjes së ushtrisë ruse kur dihet misioni i tyre çfarë është në mm. Kosovë. Domethënë kjo është një çështje jashtëzakonisht e mirë që njerëzit e përgatitur në atë aspekt edhe të vendosur kanë qenë me kërkesat e tyre vendimtare dhe në bashkëpunim me të huajt e kanë bind të huajt që ajo prani e tyre është e paarsyeshme dhe nuk do të lejohet territorin e Kosovës. Domethënë kjo është një një histori që ka lavdata, ka respekt, por edhe do të shkruhet historinë tonë ma të re, ma të lavdishme që kemi. Po ato të kthehem pyetjen tuaj të qartë, Sadri, na tash e përmeni edhe ish komandanti i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, disa çështje që për fatin e keq të Kosovës, edhe disa të ashtuquajtur shqiptarë kanë bashkëpunuar dhe kanë qenë pjesë përbërëse të UDB-së të Serbisë. Kjo është për të ardhur keq edhe bindja ime është që një njeri që ndihet shqiptar, që ndihet shqiptar, që ka lind shqiptar, nëse bën atë çështje punon për armikun, besoj që Ma pak se, ma së pakti mund ta quajmë shqiptar atë. Është e vërtetë ajo Basana se e ke thonë herën e parë që kanë dhënë shumë financa për me mbrojt. Po qyre na kem tash edhe shqiptarë që jetojnë në Beograd, kem shqiptarë që jetojnë në Serbi, kem shqiptarë janë janë zbuluar kohën e fundit edhe bashkëpunëtorë të shqiptarë me forcat me UDB-n serbe. Po edhe atje, domethënë, ka pas njerëz që kanë jetu, kanë vepru edhe kanë pa që pushteti i Serbisë duhet të ushtrohet edhe në Kosovë, kështu që një numër i tyre, jo njerëzve që ja dojnë të mirën Kosovës, jo njerëz që kanë luftu për të mirën e Kosovës, jo njerëz që kanë qenë shërbim të kauzës kombëtare, ata nuk janë pjesë të atij stafit, nuk janë pjesë të atij të asaj finance që kanë kontribuar për financat e ish kryekasapit të Ballkanit, domethënë ka pas për fatin e keq, mirëpo ata shqiptarë kanë jetuar, kanë vepruar, kanë bashkëpunuar me pushtetin serb edhe faktikisht që i kanë kontribuar edhe financave edhe mbështetjes financiare.